Pra hadithi që të da përmendim i ka të edhe njerëzit më të devotëshëm. Hadithi du të nga trend edhe neve dhe të duhet nga bëjt të meditojmë dhe të mendojmë drejt të i kontrollojmë mirë zemrat tona dhe qëlimet a i kemi për Allah apo i kemi për diçka tjetër. Transmetusi i hadithit është e buhurera, një prej sahabëve ma të ditur të pejgamberit alejnë salatu e selam, kër e transmiton të kër u athon të, të tjerëve këtë hadith, e kap një ndridhmat, edhe thua se disa herë ka hum dhe dijen. Këtë hadith e shënon imam muslimi në sahihun e tijë. Pejgamberi alayhi salatu wassalam thot: Njeriu i parë që do të gjykohet në ditën e Kiametit është dëshmori. Është martiri. Ai që ra në betej, kundër armiqve. Do të vihet me ta para Allahut ditën e Kiametit. Do të sillet para Allahut. Dhe Allahu ati do t'ja përmend begatit dhe të që ja ka dhënë në dynja. Dhaj të gjitha do t'i pranoj. Allahu i thot, ata kam dhënë këtë, e këtë, e këtë, të po Allah. Pasaj Allahu azza u gjeli thot, po ti qëfar bërë me to? Qëfar bërë me atë begatit, me ato të që ti dhash? Thot, o Allah, luftova për hirin tëndë, dheri sa rash martirë, merë vdekja në betej, edha shpirtin për ty o Allah. Mirë po, Allahu është i gjithdishëm, Allahu nuk ma shtrohet, nuk gënjehet, Allahu E ditë kalumen, të tashmen dhe të ardhmen. Allahut nuk i humbë as një detaj. Allahu e di që ka në qije i dhe në tokë. Allahu e di edhe sa fleta prej lisave bjen edhe sa mbesin të. Allahu e di dhe i dalon edhe milingonat, në gropat e tyne. Allahu Azza wa Jall i di veprat e njerëzve para se ti i bëj njerëzit. Po edhe ato që nuk i kanë bë, sikur të kishin bë, Allahu do ta kishte ditë. Pra nuk i humbet kur gjë Allahu subhanahu wa taala. Sa ajo është krijuar si i gjithësisë. Njerëzit nuk din nga dituria vetëm se pak. Wa utitum min al ilmi illa qalila. Dhe Allahu thot, nuk ju kam dhënë nga dituria vetëm se pak. E gjithë dituria është tek Allahu Azza wa Jall. I thot, o njeri, po gënjen. Ti që po thu se e ke dhënë shpirtin për mua, po gënjen. Ti ke luftu për me të thënë që je guzimtarë, që jetrim, që ke lën nëm betej, ke, e ke bon këtë që të flasin njerëzit, dhe kjo ka ndodhë. Njerëzit kanë folë, ta kanë dhënë shpërblimin që e ke kërku. Ti po thu, që kam luftu për ty dhe kam dhënë jetën për ty, për nuk është e vërtet. Pastaj, thërret një zë, Vin me laqet e tërheqin zvarë dhe me fytyr e hudhin në zjarë të gjehenemit. La ilahe illallah. Pastaj vihet silët për të u gjyku një njeri i cili e kishtë mësu diturin, ua kishtë mësu edhe të tjerëve, dhe kishtë e ledzu Koran, Allahu Azza wa Gjell ja kujton begatit që ja ka dhanë. Pasta i thot, qëfar ke bo me këto të mira, me këto begati, të të Allah, e kam su diturin, o a kam su të tjerve, e kam ledzu Kur'anin, anin, thotë, o rob, po gënjen, Allahu i di që ka në zemra, për atët duhet kujdesemi shumë për zemrën, për shëndetin e zemrës. Thot, o robë, po gënjen. Ti ke mësu, ua ke mësu diturin të tjerë dhe ke lexu Kur'anin që të thon të tjerët se ky që ka i ditur dhe ky po lexo ka Kur'an. Dhe njerëzit kanë thonë, e ke marrë shpërblimin çfarë e ke dashur. Prej meje nuk ke asnjë shpërblim. Thërret një zë, vinë e marrin zvar dhe me fytyrë hudhin zjarrin e xhehenemit. Vihet me personin e tretë të cilit Allahu Azza wa Jalli kishte dhënë pasuri të mëdha nga të gjitha llojet e pasurisë dhe Allahu ja kujton begati dhe të mirat e tij. Thotë çfarë bëre me këto të mira o robi im? thot o Allah nuk ka pas pun hajrit vetëm se kam dhënë dhe këtë kam bë për hir të Tënd. Thotë o rob, po gënjen nuk e ke dhënë për mua. Po e ke dhënë për me të thënë njerëzit se të filani qenka dërdhones, zëmërgjer, qenka bujar, thret një zë, vij e marim në tërheqin zvar dhe hudhin në zjarin e gjehenemit. Allahu na falt, Allahu na mshiroft, Allahu e elshoft rahmetin e ti mbi neve, Allahu na i pastroft zemrat nga gjdo sëmundje, Allahu na furnizoft me iman në zemra tona, na e zbukuroft atë në zemra tona, na bëft të urejtun gjdo vepër të keqe, gjdo dyshim, gjdo sëmundje, gjdo bidat, gjdo shirk, gjdo kufër, gjdo pun të neveriqme. Elusim lusim Allahu në zëvogjel të na jepë sinceritet në fjalë dhe në vepra, اقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم